Agjencia Turke e Zhvillimit po ashtu është këtu në qytetin studenti dhe po punon. Dhe ndërkohë qeveria i ka vënë në dispozicion Bashkisë Tiranës një buxhet që hapet së shpejti për të vazhduar punën, por ajo që mbetet ambicia jonë është që brenda këtij mandati të gjitha konviktet të jenë në një situatë katërcifrisht ndryshe. Dhe ndërkohë, së bashku me Bashkinë e Tiranës, ne të fillojmë ndërtimin e këtij kampusi dhe brenda mandatit tjetër të kryetarit të bashkisë, ne të përfundojmë kampusin universitar. E di që për shumë këndë s'të kam dëgjuar shumë çuditëra unë këto ditë nga ju. WhatsApp-i im është një arkiv që unë e kam ruajtur dhe në të ardhmen mbase do bëhet dhe një libër kronik e dhjetorit që nuk erdhi. Dhe ndër shumë çuditëra kanë qenë mesazhet e disave që janë këtu në konvikte mbas vitit 3.